Po qa ke mo njeri, qa ke, po qa ke vetë mankohë, qa ke? Qa ke, dua të ndajem. Pse? Pse? Se më nxive jetën, ka shkursimtar sa je, o zoti madh, nuk ndezim dot kondicionerin, se na vjen fatura dritave shtrejnë. Po, i interesitëm, ka shkuar çmimi energjisë elektrike, çdo ditë është në rritje. Që të bëjmë, këto janë kushtet. Tani, me këmbët zbathur. Po, vishë orape. Me zemrën aku. Pi qajra që të rishë grokë. Po, eci në për shpi. Po, mos brithë në për shpi, më ri ullur. Të kom dasht, në krate mija. Si mund t'a dija, se sa shumë bërdhifti. Ja e more vesh tani, qa zgjidhje do japësh? Po mere tri kontime ta kam faj, mere edhe pantën ta kam faj. Po ti japon s'pyet, po ti ja. Qa kem? Diskondicionerin se po faj, po do të jap një shpull e do të ndaj. Se? Do t'a japon s'pyet, do t'a jap. Se të duhet, kur unë nuk jam. O njeri, po a ke ftohtë? Pse më prevë në përshpi, i kështriu në divan, bulohu me batanie, bajdu i bidon të nujtë të ngrote këmbë, si shbën gjithë njerëzia, po pse e ka që kushtushme? Unë dua kushte! Po mirë, o zot, doje kushte të bëra banjon me hidrosanitaret e roli. Luks të gjithat mira, qa do më ti tani? Banjon, po mirë, po kondicionerin për shëmbull së kur të ndizje. Po kondicionerin se hapun se e di, ngroja kushton. Palek s'punon. Shmo plasi mua. Po, normal së plasu, se mos paguan ti. E ti, e kam lijuar. E kam gjykuar. Dhe vetëm pa kufi. Pse viktimizohesh kot, po pse viktimizohesh? O kam ftohtë, more, e kam ftohtë. Po, pse nuk na gatuan më mirë do një gjell. Ngrohu kur ta ndesa të fërnel. Me kondicionerin do në gjysë është theo. Me këta akull që është bërë në shtëpi, s'po në vjen me bëz dashuri. Do të nëci, mos pyet, do të nëci. E kom harru si bëhet tani. Qa, prit njërë, prit, po thua me qenë se po kursej për këto unë të pas kam kursyre dhe gjerat të tjera? Po! Po mirë pra, duhet të ndajem do të pasë. Po ta thashun e para që duhet të ndajem, po më duhet të mua që do të ndajesht nga unë. Jo, fjallën e fundit e thashun, unë jam burin e thash fjallën e fundit. Do ndajemi dhe e thash unë të gjithë. Do ndajem unë e para nga ty dhe kaq. Dale që mos po ikë, mamo. Të thashun që do ndajem.